Në si quheni? Mizejeni Jaupi. Sa vjeç je? 83. Me që aq 37 ku diun aq. Jetoni vetëm në shtëpi? Vetëm. Ku i keni familje? Në Rimi. Në Itali? Në djalin, po. Nuk, ata nuk bëjmë dobë? Jo. Po edhe të desë, vetë do varoqë. Bashkia letë në varoqë, se kisha problem. Si keni jetuar këtë ditë të karantinës, të ditë që ka që në pa, mundu? Pa një, pa një lëngë. Ja. Pa një lëngë, pa një grusha, të njerët bosha ti të tërë, asë një loj ushimi nuk isha. Ju ka ndimuar do kush? Jo, këtu, jo. Një shokja që punon në të... Kjo vjen kamer, kjo shumë. Në... Angjësis aeroplanet, dhe këtu. Ajo me kësomi një ndiza një qikë gjatë këtu. Se s'kisha vaja, ma ka qio këtë. Gjusë me mbajta unë, ta gjusë në tasova të ja. Keni kërkuar ndim? Kam kërkuar, e s'u nga dhe njeri. Asnjë, asnjë. Po si i keni kaluar të ditë? Unë me ujme sheqe, plia gjumë, na një të mëzit e gjumë i se dojë, më kërkuim zorë, ku duveja, s'kisha ku duveja, se s'kam njeri këtu, unë jam kryetane. S'kam njeri unë. S'kam njeri që të tafër dhe shmëri veqenë? Jo, as kusheri, s'kam as të tjetër pahajnë, se do m'jipni që buke në që gjellë ata, nuk do m'lini që. Jo, bajta, kisha një kinde, kinde leke, thash, në mjë vesë, bënë kinde 50, tha jo. S'mora vesë, mjë një kokër, ta zjeja për mjë, thash. Le, thash, sjep, sa të bërë. Kisha do dy presha, në ngraj në qik djetë një dyusë në preshin, unë aty minë qik bukë. Ja, shiko vetë tash, bosh. Po si do t'ja bësh? Po letë të presha. Shpreson që të t'bin dimat? Po t'jo. Edhe se mu zvin, helmin e kam gati aty. Ja, helmin nuk do pishti. E kam gati, e po unë nuk e shtu i do të këshu. Ose të me japim pensionin, me kesh pensionin data një, nësë apo sot. Jo, pas nësë. Pas nesër është marë pensionin, e kinde 50, qa do bëjt, do laj dritë, më laj ujë, marë gasë, më laj televizori, iki, po jam edhe plakë, e s'ka duke edhe lekun që të marë, nuk ka duke. Në që do mos u jam 53, sot jam, nesës jam, edhe njëri s'kam, një djallë që kam me gjysëm kravo aty, është një Itali, unë si kërkoj kur, në ka dërguar ty një 50 herë, unë ka dhe në mua. Ja, me që a kjore, dhe në darkë më hëngët, a i që ka dalë edhe u lamë, mirish këtë më hëngët e mua. Unë kam dalë që të më zinte, të drejtën. Po jo, s'po më zë, s'po më zë, haj që gëzoj për vetën time, po pëse dua këtë jetë? Më ndimoj bashkia, më shatare të tretë, po bëjo një qopë drejtë, dhe vitë hajnë të elmi. Bëjë orit të bëjnë supe dhe ne të hamë të tërë.